Ajo vrejtje që është bërë, që çdo ditë që kalon, ky ka frikë të takojë njerëzit e strukturave, kjo është shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Po ta kishe pasur mundësinë, do e kishe realizuar, po se ka atë mundësi. Tregon që brenda Partisë Demokratike, po ravizohen dy grupe, dy rryma. Një rrymë është rryma e partisë me njerëzit e strukturave, që në fakt ajo është partia. Dhe pasaj është një tjetër që është rryma e njerëzve të interesit politik.